Grabitje dhe trafik kokaine ka qenë kryefjala ditës së shtunë në Shkodër. Një ditë më pas, qytetarët e Shkodrës thonë se ekziston pasiguria dhe forca e ligjit është për herë më shumë në dyshim. Nuk je në aspekt sigurt, për arsye se është fukarallëk e madh. Është për hap droga, është për hap pijan, për hap njerëzit rrugash, edhe nuk jena sigurt. Unë e kam bo edhe balkonin e kam bo me hekra. Shteti mundot më thënë se jena sigurt, po nuk ka siguri, nuk ka siguri kërkush. Ja vetëm na, pas edhe vetë shteti, me bu ligjin, zbatim, kur gjom me zbatu ligjit, ligjit ka bëllë. Legislacioni në Shqipëni ekziston. Vetëm me drash njeriu, me drash ligjin. Vetëm i kja, njeriu me drash ligjin. Me kenë pare ligjit me ne i gatitu. Po të bëtë ligji, gjithë ka jetë marë. I këtë punë në për shteti, kur gjithë gjithër? Po të bëtë ligjin, po vë ligjit se patim, shteti, i hekim do kapelin gjithë, kur të shqitjet, mojët e dhe djata. Nga ana tjetër, ka qytetarë që thonë se ngjarjet në Shkodër janë individuale dhe nuk kanë lidhje me atmosferën e krimit në përgjithësi. Ato i konsiderojnë larje e sapesh situata që njihen kudo dhe jo vetëm në Shkodër. Po siguria, sigurinë nuk e bën individi, sigurinë e bën institucionet, përse Shkodra, gjitha këto problemet janë ma shumë probleme individuale se sa probleme që i bën dikush në masë, që të krijojnë probleme dhe tjetër. Këto janë probleme personale. Në gjithë botën. Të gjithë ne që smeremi me këto punë jemi krejt sigurt. Era është e qetë, ata persona do të marrin dënimin e meritum. Gjithë shka vazhdojnë normalisht, asë janë s'ka apër. Me gjitha të gjithë vënd theksin të këfakti se policia duhet të parandaloj në gjarit të tila e për më shumë ligji dhe drejtësia të veprojnë sa më shpejt dhe pa influenza që dihen.